me shtëpin për herën e fundet. Ju tregova kemi informacione të rëndësishme me ndoa dhe me banort. Banor? Po. Si jeni? Si po ndjeni pas doajes Alexit? Po e mendimin tim Ardis, ja fash dhe Alexi që par fitusi është fitus, po për mu Alexi ka qenë kryefjala e këti edicionit, betohem. Qa zemrë në ti? Nejse, ma se fulli sta kryefjale e përfshin krejtë se... Po, po e mërë në thash. Po në thash Alexi, ka mundi munges Alexit ma shumë se se cilët pineve këtë nëse këshim dollë. Aje ka po... Ekstrem. Ekstrem mija ka po. Banor, se di sa po kuptoni, kjo është pra aja, që kur të shkoni një dit, dikush me ju ka kujtu për veprat mira. Adak. Përsa e ka mu kujtu shumë Alek, se si për njëve si për publiko që për një mërë ka jopë shumë për këtë shpi. E falenderojmë edhe njërë Aleksin shumë, që ishte pjesë e sezonës e dytë It's My Home. Banor të dashur, keni me 8 persona. Po. A dini këtë javë kena Bajram? O? Po. Qëfar ditë? Kur ban Bajram? A nuk e dinit, mërkurën është Bajram. Mërkurën. Po. Edhe e dini që herën e fundit nuk keni pas kafe për musafirt. Po. E kësa i here, baba ka vendosë për bugjet këtë javë, do t'i keni 100% bugjetet. A në të mirë? Hajde, urime. Falemderit 100%. Do më thonë 100% i keni. A mund të marrë vetëm 20 sekonda kot lutem? Hajde, ken. I bëj thirrje familjes time, rrethit tim ngushtë dhe të gjithë përkrahësve të mi që simpatizojnë, ju lutem votoni, mblidhni forta dhe votoni kush mdo. Mos menoni se shpëtova i pari dhe domethënë që unë kam shumë vota. Okej, më shkruaj nënën tjetër se je drejtu në kamerën për e kundër. Çati nalt. Hajde, edhe një herë. Bëj thirrje familjes time radh pak ju dur shumë. Rrethit tim ngushtë dhe gjithë atyre që simpatizojnë dhe më përkrahin, ju lutem votoni, vetoni. Dhe mos kujtoni se shpëtova i pari sot dhe kom pas më shumë vota nga të gjithë se është pari nditje. Ju lutem mbidhni fortat, ju lutem. Ju pushim. A ka nëj kusht tjetër nëj thirje për publikon, për familjartë? Ilus, kajtë ta që ndoj me po në kërë shpi, votoni home 14. Edhe home 8, që se me ndohë dhe Katarina. Ardis! E ku për deni ju numrat? Na ka ka zë vala! Okej. Hajde mërgem. Atër për vazhdoj edhe në mazi janë nësëm, Kate. Kate ato që më përkrajni për shëndes edhe ju kësha lutën me mbështetën drejt finales, home 16, respekte për ketë shqiptartë ku të që janë. Hajde, juve? Ashtu edhe në rrethit tim, shoqëror, familjes, gjithë për krahasve të mi. Tani kam më shumë nevojë se kur për ju, që të shkoj deri në finale. Kështu që në qoftë se mundeni me më votu, home një juve, faleminderit. Okej, kore kemi Liridona, Magi, hajde, se kemi hap këtu unë për thirje. Të qatë jenë altë. Nënë. Edhe një për thirje ketë, shoqënisë teme, rrethit familjar, ketë ku shotun për kra, votoni home 18 Liridona nëse dani mund pa alo për me shku dhe im finale. Që që e lutëm votoni se ja që ta është jakor. Ka zani ku që në shkallit e me. Që që votoni. Magi? Ora kam shumë problem me lujt vota. Fituft ma i mire. Që që votoni këtë numrat. Okej, Magi. Ajde, Albiona, a kiti na i thirje? A, që që jo kur është punat e vota, ta është jasë është kena me bo thirje jakur. Ajde. I bojmë thire e krejt publikit që në ndjekin, në përkrajnë edhe në motivojnë qëto dite ma shumë. I shala, keni me në përkrajnë dhe tash, se tash kena nevoj ma shumë se korë për juve. Votonëm nëse dani me në pohallom rena këtu në shpe, votonëm drejt finales edhe drejt fitores, faliminderit shumë, Albiona home 3, mua e hibua shumë. Ajde dhe Katerina mdo këtë nga kametë. Edhe unë si puna Magit, votoni kusht ju pëlqej. Nuk po bën thirje për vetë, ja? Jo, votoni të atë bëj thirje për Niko. Okej, banor? Kurse keni është home nënta, se sa. E shohen, kena ta e shohen, një që më s'ki datë. A jeni gati, publiki dashër, edhe ju banor. Ka ardhë koha që me hopë zyrtarisht televotimin për 4 finalistat e parë. Po, katër finalistët e parë. Se sa do jenë, më? Po, gjithë. Jeni të gjithë në
televotem, 4 personat që kanë më së shumti vota, do të shkojnë direkt në finale, kurse personi që ka më së pak të vota, dajte ajten. Oh. So finalista kanë më kohë në erdi, sa a, nuk e di, o në sa finalista... Do me thëmë, nga 7 veta... Jo, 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 keqë ki... 8 veta e ne... Jemi 8 veta, nga 1 minut me liri do të lutëm... Hajde kanë... Nga 7-8, ka që që me më shumë shkon finale... Po... 3 mbesi, 1 hik. 8, 4 mbesi. 4 mbesi në kanë, se 4 dhe 4 bojnë 8. O pa, dhe nga kjo 4 që ngella, i që ka më pak hik fare. Po, mesin edhe 3 persona. O pa, këtë të fondë. Faleminderit shumë. Faleminderit. Tash javës tjetër. Tash ish emocion, është ako, zotë. Po tash nuk i di se e caktojnë limitin. A keni diçka tjetër me shtu? Jo. Jo më mirë. Është vetëm sa më shumë. Okej. Okay. Ju tregova buxhet keni 100%. Mos harroni, mundi me i bë thirrje edhe familjarëve, shoqnisë, kanë keni çaf ju, mjuar musafir për Bajram. Po.